janë marë pronat. Nga Himara ku shpërndau 437 tituj pronësie për të gjithë shtëpite e trashëguara në zonat kadastrale me probleme, Kryeministri Rama dekleroi se asnjë oligark nuk ka marë asnjë pronë të himarjotëve. Ideja që nga Tirana ka një plan për të zhveshur himarjotët nga pronat dhe për t'i vënë ato prona në dispozicion të oligarkëve është një poshtërsi propagandistike që nuk bazohet në asnjë fakt real. Le të dalë njëri dhe thot mua ma morën dhe unë s'dija gjë fare. Nuk ekziston. Mes përfituesve ishte edhe vajza e Petro Markos, e cila deklaroi se do ta kthej në muze dhomën e tij. Babai im Petro Marko nuk do të punë të fyllë në shpinën e tij. Po kujtimi i tij, shpirti i tij, jeta e tij do jenë gjithmonë aty. Dhe unë do mundohem që atë dhomë me ndihmën e Alex Markos ta kthej në një muze, që të jetë gjithmonë prezant. Synimi i qeverisë është që të dorëzohen 4000 certifikata të shtëpive të trashëguara. Ai që bërtiti atje sa kushtojnë ato, ato kushtojnë 0 lek. 4000 certifikatat e shtëpive të trashëguara do jepen brenda këtij viti.